Drejt, po, munda vjosht, lutem? Po, nuk është hera parë që i vendusi bën shkelje ligjore, sepse në të kaluarën e kemi edhin që ka qenë dhe në seri e B për gjërat e ndryshme që kanë ndodhur në kampionatin italian, dhe unë nuk pajtoj me kolegun tim sepse ta janë bazuar në gjetje Transfermarkt. Okej, okay, mund të ketë gjetur aty Transfermarkt shkelje, po, prokuroria që merret me çështjet të situatës së luftojnë, pra duke qenë negative në futboll, nuk mund të bie prej e Transfermarkt, pra. Jo, jo, është shkruar në dokument. Është shkruar në dokument transfermarkt.com. Në dokumentin e dënimit të Juventusit për minus 15 pikësh. Që ka qenë vendimi i parë se ky vendim i dieshëm nuk ka dhënë. Prokuroria posaçme që merret me luftimin e dukurive negative në futbollin italian. Përveç Transfermarkt ka gjetur natyrisht edhe dokumenta të tjera, gjetje të tjera të cilën bën Juventusi ka bërë shkelje në anë të Huazinit. E nëse themi pse jo Barcelona, pse jo Juventusi, atëherë kjo natyrisht që edhe Federata Italiane e futbollit, edhe Federata Spanjolle e futbollit kanë ndoshta e higje dhe lene të ndryshme të cilat përcaktojnë se a ka shkelur këto rregulla apo jo. Natyrisht kjo kuptohet funksionon edhe në bazë të higjeve të cilat janë ato shtete në Itali apo në Spanjë, por unë mendoj që prokuroria italiane këtë dënim ka qenë dënim i merituar për skuadrën e Juventusit, sepse nuk është një skuadër që është e pastër kur janë aspektet ligjore. Kjo ka dëshmuar edhe në të kaluarën dhe natyrisht unë më konvjen këtë se janë prishë relacionet e Federatës Italiane me Juventusin, janë prishë relacionet me referimin kohët e fundit, por është pësëm që të regulohen, se jo. Okej, okay, në fakt, Rozan, po, ka edhe detaj interesant, qëfse kryet një krim, dhe ka dy bashkëpunëtor. A duhet dënon dy bashkëpunëtorët? I bie që Juventusi ka manovruar me klubet e tjera. Ka manovruar me klubet e tjera si Genova, si Parma, si klubet e tjera që ka bler dhe ka shitur lojtarë. Atëherë duhet dënon edhe Parma, edhe Genova. Pse nuk ka një hetim për Parmën, për Genova, për UEFA mund të dënoj edhe Juventusin edhe Barcelonën, por natyrisht në Federatën Spanjolle të futbollit mund të ketë ligje të tjera normative që funksionojnë në federatë. Andaj Barcelona mund të ketë shqetuar deri tash për momentin sa po bisedojnë ne. Por në rast se edhe Genoa dhe skuadrat e tjera janë të përfshira, besoj që Federata Italiane e Futbollit do të marrë masa ndaj të gjitha skuadrave të cilat janë të implikuar në rastin e Juventusit.